popullin e Elbasanit për ditën e shërimit. Sot 77 vite më parë forcat partizane çliruan qytetin e bukur të Elbasanit, një qytet me një rëndësi të veçantë në të gjithë Shqipërinë e Mesme dhe natyrshëm që ne takon ne brezave pasardhëse të familjeve të partizanëve që ta çojmë përpara për kujtimin e kësaj dite historike për për gjithë Shqipërinë, sepse duhet ta themi që çlirimi I Elbasanit I hapi rrugën më pas në një moment tjetër tepër të rëndësishëm, sigurisht edhe disa ditë më pas edhe çlirimi I kryeqytetit të Shqipërisë Tiranës. Një merat kemi ne atë qopën e tij pas kush do e paguaj, për pjesë socialiste, ta ulën balla. Të dishën se ishte pikërisht. Muam pëlqen që ti, muam pëlqen që televizioni juaj ka kohë të merret edhe me këtë çështje, kështu që mos ja qani hallën federatës, se besoj që është një çështje që federata duhet ta fitojë se s'bën. Është duke u përfolur që në qarkun e Elbasanit të paktën janë duke u zëvendësuar drejtorët që deri diku kanë qenë miq tuaj. Është e vërtetë? Unë kam marrë sot në Elbasan për të vazhduar kontaktin tim të vazhdueshëm me popullin e nderuar të këtij qyteti dhe këtij qarku dhe kam ardhur në një ditë festë. Kështu që mos e prishni festën me muhabet e kohës. Elbasan nuk e bashkon dot politikën në librashtë. Do kisha pasur dëshirë që Partia Demokratike e Elbasanit I bashkoj kësaj ceremonie, nuk e di nëse bashkia ka I ka dërguar ftesat për kace edhe krerëve të Partisë Demokratike apo të partive tjera. Unë mendoj që momente të tilla të rëndësishme historike, sigurisht janë dita e çlirimit të qytetit për cilën skemi të pa. Nuk di që Partia Demokratike të ketë një opinion tjetër për datën e çlirimit të Elbasanit. Ka pasur një përpjekje të vazhdueshme në këto 30 vite për të postuar 29 nëntorin, 28 apo përpjekje të tjera për të hedhur balë mbi luftën antifashiste nacionale shqiptare, por ajo që unë dua të them sot tu nga Elbasani është që besoj që këto përpjekje tashmë kanë pushuar, sepse përkujtimi I luftës antifashiste nacionale shqiptare është një prej atyre momenteve më të rëndësishme të historisë sonë. Shqipëria u rëndit në mes vendeve fituese të luftës së dytë botërore dhe ky është një moment shumë I rëndësishëm. Edhe kolegëve të Partisë Demokratike, të cilët kanë nderin, por më shumë se kaq kanë detyrimin, të qëndrojnë korrekt popullit nderuar të Elbasanit, duhet ishin sot tu në këtë ditë feste. Kështu që me urimin një herë së pari, kjo është ditë e kujtesës për të gjithë të rënët dhe mbi të gjitha për gjithë përpjekjet e popullit shqiptar, por mbi të gjitha të popullit të Elbasanit, për një ditë të shënuar sepse është dita kur çlirua qyteti Elbasanit, një nga qendrat e rëndësishme siç u tha këtu, por njëkohësisht një krahin e cila ka dhënë shumë Shqipërisë ndër vite. Është një qendër, Elbasani ka qenë një qendër e dijes, qendër e lëvizjeve patriotike dhe këto ditë kujtese në nderim të gjithë sakrificat që ka bërë populli shqiptar I asaj kohe, pra flas për kohën e luftës së dytë botërore, është diçka për të vlerësuar, por edhe një reflektim për kohën e sotme që sakrificat e brezave të kaluara për një Shqipëri më të mirë nuk duhet harruar kur dhe ne këtu në shenjë mirënjohje si ekipi Partisë Socialiste me gjithë autoritetet për rastin e festës dham respektin tonë dhe duam t'i urojmë të gjithë shqiptarëve t'i kujtojnë këtë ditë, të respektojnë kalorën e tyre dhe patjetër duke respektuar të kaluarën ne I bëjmë nderë edhe të ardhmes. Kështu që unë uroj gjithë qytetarët e Elbasanit, të gjithë pranishmit t'i kujtojnë me respekt këtë ditë. Faleminderit. Si Komisioni I Reformës Zgjedhore është një komision që ka një standard. Do të thotë, ka një standard të ndjekur nga të gjitha palët, qoftë kur kanë qenë opozitë, qoftë kur kanë qenë majorancë, që janë rekomendimet ose beodirit dhe çështjet e tjera që lidhen me amendimet të kodit zgjedhor. Mjafton të shikoni komisionin e ngritur vitin 2017, është po ai objekt pune. Ata që kërkojnë të zgjerojnë ose nëse do të devijojmë nga ky objekt, është një devijim I gjithë traditës krijuar deri tash të komisionit bipartizan. Të reformës zgjedhore. Kështu që unë s'dua të komentoj më shumë për atë, ne jemi të gatshëm, mesazhi është I qartë. Jemi të gatshëm të ulemi në Komisionin e Reformës Zgjedhore për të adresuar të gjithë çështjet e mbetura apo çështjet tjera që mund dalin për të përmirësuar legjislacionin zgjedhor. Më parë ish kryeministri Ferberisha deklaroi se
se do të bëhet sërish kryeministër shqiptarëve. Kjo deklarat më shumë ka trembur bashën apo selin tuaja. Tashi un me sa di ata luftën e kanë mes vete, kështu që se kush do të jetë kryeministër, ata kështu thon. Njëri duhet njëri edhe Lulzim Basha kështu thoshte, por ne qasja e Partisë Socialiste ka qenë që ne nuk përzihemi në punët e brendshme të Partisë Demokratike. Se do ken lider ata, atë e vendosin antarët e Partisë Demokratike. Për sa i përket kryeministit, kjo çështje do shtrohet pas 4 vjetësh kur shkojmë zgjedhjet përgjithshme se kë do besojnë shqiptarët. Presidenti të përfundon mandatin në muajin korrik. Do të jeni për një president me konsensus apo për një president me sugjerim nga opozita? Ne gjithmonë i kemi qenë qasjes dhe fryma e kushtetutës është që të synohet një president konsensual. Do të thotë që ne do të jemi të hapur edhe për propozime që mund të vinë nga opozita, por kjo nuk do të thotë që ne skemi hapësirë për njerëz që mund të jenë mbi palët për të gjetur një figurë konsensuale dhe patjetër opozita ka një rol në këtë mes dhe edhe kryeministri këtë ka bërë qartë në deklarimet e tij publike. Në Elbasan ka nisur një val shkarkimesh në drejtoritë vendore. Ka zëra të cilët bëjnë me dije se në fakt po hiqen njerëzit më të afër të Taulant Vallës. A shihet kjo një pastrim i njerëzve të Taulantit për të zëvendësuar me njerëzit që janë më afër Damian Gjiknurit? Unë nuk e di që njerëzit e etiketojnë të Taulantit apo të Damianit, kështu që nuk besoj se edhe Taulanti vet i atribon vetes të gjë. Jam i bindur që lëvizjet që mund të ndodhin, do unë nuk kam dieni për gjitha lëvizjet se çfarë ndodhin. Lëvizjet që mund ndodhin janë gjithmonë në funksion të punës, përmirësimit të punës dhe bazuar në legjislacionin përkatës sipas fushave përkatëse. Duhet ju themi gjë që ne nuk jemi këtu për të instaluar njerëzit tanë, ne jemi këtu për të bërë më të mirën, për të zgjedhur qytetarët më të mirë dhe për të promovuar ato vlera profesionale gjithmonë në bazë të ligjeve që në fuqi që ka ky vend dhe në përmirësim të shërbimeve qytetarëve. Qytetarëve të Elbasanit nuk ju intereson emri i caktuar. Qytetarëve të Elbasanit dhe të gjithë Shqipërisë, unë këtu dua ta përgjigjsoj, te drejtuesit e institucioneve duan të shohin njerëzit me integritet dhe gjithë dinë të organizojnë dhe të ofrojnë shërbime. Për të përmbyllur me një pyetje sa i takon gjobës që vendosi FIFA, 39.000 franga gjobë kombëtares shqiptare për shkak të dronit me që u vendos me shkrimin që Taulant Valla Elbasani të do. Është e gatshme Partia Socialiste ta paguaj këtë gjobë? Të gjobë e zvendosur FIFA, shu që gjeni aty shkaqet pse nuk u morën masat për ruajtjen dhe rendin e sigurisë në stadion. Kështu që kush është Federata Shqiptare, ata duhet ja drejtoni këtë pyetje Federatës Shqiptare. Mos e ngatroni partitë politike, sporti është apolitik dhe nuk besoj që provokimet caktuara mund të ngarkojnë Partinë Socialiste me provokatorë apo incidente që nuk janë në traditën e Partisë Socialiste. Kështu që besoj që të janë spekulime që njerëzit kanë qefti bëjnë me emrat përveçëm, po unë dua të them që s'ka gjëra të tilla këtu. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.